إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلندرم الله نماذروار تبارك وتعالى كريوسن تونغت جفسيس dhe bim salavat mi pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam dhe mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe trasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, u këshilloj ju edhe vetveten time për t'ju friksuar Allahu të madhruar, sepse është këshilla dhe porosia dhe urdhri Allahu të azza wa jall për të partë dhe të mramt. Ka thonë Allahu te bareke ve teala: "Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." I kemi këshilluar, i kemi porositur ata të cilët kanë qenë para jush, por edhe juve, që të friksoheni Allahut të madhrum. Friksohuni Zotin xhalla shanuhu duke vepruar punë të mira dhe duke u larguar nga haramat, dhe keni thiga Allahun dhe përkujdesuni që mos të vdesni ndryshe, vetëm duke qenë musliman, vetëm duke qenë besimtar, vetëm duke qenë të dorëzuar dhe nënshtruar urdhrave të Allahut të bareke ve teala. Ka thanë Allahu azza wa jall: "Ja ejuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O ju musliman, keni frikë Allahun e madhruar dhe keni frikë dhe kujdes, rujuni dhe për kujdesni shumë që mos ju nxan vdekja ndryshe, vetëm duke qenë musliman. Pastaj vëllezër musliman, prej nimeteve të mëdha të Allahut azza wa jall, prej dhuntive të mëdha të Allahut me të cilat na kanë dëruar Allahu këtë ditë, është dhuntia këtij shiu të bukur, dhuntia dhe nimeti i madh i Allahut, ramja dhe lëshumja këtij shiu këtë ditë. Nimeti i shiut prej nimeteve më të mëdha të Allahut mbi rrobat e vet, Allahu i madhruar e ka cekur shiun në radhën e nimeteve të mëdha me të cilat i kanë ndëruar rrobat e vet. Fat Allahu azza wa jall: "Ya ayyuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan
والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون أيون يرزقني فريق الله ذا أضريني الله مضروم vetëm Allahun adhurojeni i cili ju ka krijuar juve dhe atyre që kanë qenë para jush adhurojeni Allahun i cili ju a bëri tokën të shtrirë dhe të mundshme për televizor punuar dhe qarkulluar adhurojeni Allahun i cili ju a bëri qiellin të lartë mbi ju dhe tokën në ju adhurojeni Allahun i cili ju lëshoi juve shi dhe prej ati shiu i nxjerrë frytet e shumta dhe të ndryshme të lloj-llojshme rrezik dhe furnizim për ju fela tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun dhe në asnjë mënyrë mos i bëni Allahut shok rujunu shirkut ruajeni kufrit falendroni Allahun e madhrum te bareke wa taala po vllazën musliman Shiju nimet i madh i Allahut E qysh mos jetë nimet i Allahut Azza wa Jall Kur kush është ai i cili lëshon këtë shi Për pas Allahut të madhrum A ka kush pas Allahut i cili është i fuqishëm Me lëshuar shijun Me ujitur tokën Me ngjallur pas vdekjes Me ingo për ropë të vetë dhe krijesat e veta të bareke wa taala për atë arsye thot Allahu azza wa jall afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzn am nahnu al munzilun apo shifni o ju njerëz kët ujë të cilin e pini ju kët ujë që e pini A ju e keni zbritur nga ret atë, apo ne e kemi zbritur atë, po vllazën musliman, Allahu e ka zbritur shijun, nimet i madh shiju, dëshmoj më zoti jon, se i vetëm ti edhe i pashaq, i cili e zbret këtë shi kur të don, dhe e zbret kuj të don, Pra qysh mos ta falenderojmë Allahun e madhrum, i cili na ka ndëruar me këtë shi këtu ditë radhazi, pasi që vëllezër të gjithë jemi ankuar nga thatësia e madhe, të gjithë jemi ankuar nga shirat e pakta të cilat kanë ra në këtë vit, nuk ra shi në vjesht, nuk ra në borëra në dimër, nuk ra në shira në pranverë, dhe ja gati erdhi vera dhe ne nuk pam shi dhe si fundi Allahun anderoj imaginan edhe paramendan e vlëzër musliman si kurse most kishtë lëshuar Allahu shi deri në vjesht e prap në dimer jo dhe prap në verën tjetër jo një vite dhe dy vite e zoti mos e dhash tri vite dhe katra dhe sa të dojë Allahu imaginone dhe paramendone se qka do t'ishte bërë me neve se si do t'kishëm jetuar ne se si do t'ishte gjendja jon në atë kohë dhe në atë gjendje pashi pa këtë nimet të madhë të Allahu të azzë o gjell në ndëraj Allahu me këtë shi pasë që liqet filluan të pasbrapsen, të pakohen, të thahen, edhe pusat dhe bonaret filluan të shterën, edhe ishte bisedë dhe njërit prej nesh, se nuk ka shi, se mas Allahu Azza wa Jall pëdon me na dënu, se mas Allahu Azza wa Jall pëdon me na sprëvu, por si fundi, elhamdulillah, Erdhim shira dhe rahmeti Allahu tazza wa jall Dhe në ndëraj Allahu që sa ditë radhazi Me këtë nimet të madh Me këtë rahmet të madh Me këtë mshirë të madh Elhamdulillah Prej Allahu të bareke wa taala Vlëzër musliman Në shi
كان نميتة تمضى كشامبو إذا أرغمين تتمضى تشمت تتسلى تجي ثياب تكبتوها تشارتزي سألله عز وجل أشت أي إذت مكريوس أي إذت مفرنزوس أي إذت مسلكريون ذل شنشيون كورتدي كثان الله عز وجل وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك تخرجون كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون أي الله وشت أي تسلي درغان إيررت سمجد فرسمراشيو باستاي أتوي بارتن رات أراندا باستاي لشوي مشي كوت دويم dhe i rinjallin vendet të vdekura, kështu thëtë Allahu në inzirim frytet për juve, dhe kështu do të inzirim edhe të vdekurit, nashta ju e ju njerëz, e për kujtoni dhe dini dhe kuptoni kitë realitet. Pra në kita jetë kuranor është qartazi, fuqia dhe kudreti dhe madhri Allahu të zëvajgjel në formimin e rave të cilat, Në fillim kanë qenë uj, i cili është avulluar dhe janë formuar këto re, pastaj Allahu ka dërguar erëra, të cilat i kanë dërguar këto re, ku ka desht Allahu azze o gjel, pastaj Allahu lëshënshi, me sasi të caktuar, në kohë të caktuar dhe në vend të caktuar, simbas fuqis dhe urtësis të vetë, تبارك وتعالى جثشت ثت الله عز وجل نيني آيات يتر قرآن أور هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا الله وشت أي تسلي وابنيو ومبا وتيما اذا فريك اذا شبريس وينشئ السحاب الثقال اذا وشت أي تسلي كريون رات أراندا ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته اذا ببلي ما يبن تسبيح الله اذا ملائكة يبن تسبيح الله ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء اذا درغن الله عز وجل شكريب يتراب اذا قدت كنت دن ببلازا مسلما الله يدرغن ببلي من Nga cila thot Allahu i friksohen njerëzit E kush është ai cili nuk i friksohet dënimit Allahu të zëvëgjel Friksohen për të njëjtën kosh presojnë Se mas kësa i bubulime mës pëlshon Allahu azëvëgjel shi Bubulima vetima shkrepjares Jën frik Friksohen njerëzit nga to Sepse mund të ken edhe dënim Për atë arsye pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam Kur ka shkrepurat dhe kur ka pasur bubullim ka than Allahumma la taqtulna bi ghadabik Wa la tuhlikna bi adhabik Wa afina qable dhalik O zoti on mësna mbyt neve Me hidhrimin tëng dhe mësna shkatra neve Me dënimin tëng dhe na fal neve Para saj dhe para së gjithash Ebu Hurera radiallahu anhum, kë sahbi pejgamberit aleyhi salatu wa salam, kër i kanë dëgjue bubulimen ka thanë, Subhanë lëdhi ju sëbbi hurradu bi hamdi, i lartësuar është aj, të cilin bubulime falindaron dhe madhron, Allahun të bareke wa ta'ala, ndërsa Abdullah ibn Zubejri, kër e kanë dëgjuar bubulimen, e kanë dërbre biseden, Edhe ka thonë, subhanë men ju sebi horradu bi hamdi, o li me laiketu min khifeti, inë hedhe lë uajde shedid, li ehli lë ard, i lartësuar dhe i madhruar, është Allahu azze o gjel, të cilin e bën të sbih, e madhron bubulima, po dhe me laqet nga friga ti, o ju njerëz, kjo është një vrejtje dhe një qërtim për banor të tokës,
Pastaj thot Allahu në këtë ajet Kur'anor, "Wayunshi'u as-sahaba ath-thiqal." Dhe i krijon Allahu rrat e rënda. Rrat e rënda, të cilat bartin me tonelata ujë në vetveten e tyre, për atë arsye kanë thënë se 1 meter kub e reje ka 1 ton ujë. Dhe sa metra kub kanë rrat në forma të ndryshme, kush i bart ato, kush i mban ato, për pas madhërisë Allahu te bareke ve teala. Pastaj thot Allahu, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Edhe bubullima i bën tasbih Allahu azza wa jall. Adza, të cilin e ndëgjojmë por nuk e shiqojmë. Ai za quhet ra'd, të cilin Allahu e ka quajtur edhe një kapti në Koran me këtë emër surat Ar-Ra'd, dhe se këtë ajet Kur'anor në këtë kaptin Kur'anore, ky Ra'd, kjo bubullim, ky za, po e përkujtoj ka Allahun Azza wa Jall, e njeh Allahun, e madhran Allahun, i nënshtrohet Allahut, i bën tasbih Allahut, i bjen sejdë Allahut Azza wa Jall, ka frikë Allahun e madhruar, sepse është krijesa Allahut, si kurse çdo krijesë tjetër, e cila i tutet Allahut dhe madhron Allahun, që shka thonë Allahu Azza wa Jall, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum, dhe nuk ka sen që nuk e mbën tasbih, që nuk e përkujton Allahun, por ju e ju njerëz nuk e kuptoni atë, pra nuk e kuptojmë ne se si kjo popullim e madhron Allahun Azza wa Jall dhe i bjen tasbih Allahut të madhruar nga frika Allahut Azza wa Jall. Për atë arsye është thënë edhe në komentim të këtij ajeti koranor nga disa dietar musliman se kur më burbullima, kur reja bubullon dhe lëshohet ky zaj të mërshëm krejt me laqet e Allahut Azza wa Jall, çka janë banor të qiejve, hutohen e madhrojnë Allahun, ngrisin kryt lart, thojnë subhanallah, e përkujtojnë Allahun dhe Allahu Azza wa Jall shon shi dhe lëshon bereqet. Pastaj ajeti koranor thot, wal me laiketu min khifeti, po edhe me laqet e Allahut, nga frika Allahut, e madhrojnë Allahun, e përkujtojnë Allahun, i bojnë tesbi Allahut Azza wa Jall, që shka thonë Allahu i madhruar, për me laqet e vetën ajet jetër koranor, ju se bihu në lejle o në nëhere, la jefturon, atu me laqe i bojnë tesbi Allahut, edhe natën, edhe ditën, 24 orë pa ndërpre, dhe kur nuk pushojnë, dhe kur nuk lodhen, duke i bëhë të sbih, duke madhruar Allahun Azza wa Jall, duke njohur Allahun, duke i bëhë të uhid dhe njësim, Allahut Azza wa Jall, duke i zbatuar dhurdhët Allahut, duke i nënshtruar në lartë madhërisë Allahut Azza wa Jall. Këtë bojnë krijesat Allahut edhe me laqet të cilat janë më të pastërtat, më të filtruarat, të pas gjunahe, të cilave nga frikë Allahut Azza wa Jall nuk ju vjen mend, as me hunger, as me pi, as me bo çfarë do vepër tjetër në këtë dynja, për pas përkujtimit, tasbih dhe madhërimit Allahut Azza wa Jall. Ndërsa vëllezër musliman, njerëzit dhe kush janë njerëzit dhe çka janë njerëzit, ngrisin kokën lart, pritojnë me i bo tasbih Allahut Azza wa Jall, pritojnë me i ran sejdë Allahut Azza wa Jall, nuk e njohin Allahun Azza wa Jall. Allahu i madhruar ul shon shi, Allahu i madhruar ul shon bereqet, Allahu i madhruar me rahmetin e vetin dëran, dhe i furnizon, dhe i begaton, dhe i avrun dhe i ap dynjan, ndërsa ta krye lart, e më hojnë Allahun, ose me zemër, ose me fjalë, me gojë, ose dhe me vepra të tyre, dhe dalin prej dinit krejt, Allahun arujt. Po vlazen musliman, ky shi i madhë, ky bereqet i madhë, me të cilin Allahu Azza wa Jall e rinjall vdek, e rinjall token pas vdekjes, është një argument tjetër në vetë vetën e vetë, i cilin a përkujton se muaj Allah,
Ai Zot e Bareke o Teala i lartësuar, i cili ne po e shofum se në kysh për ringjall token pas vdekjes i njëjti Allah ka për ta ringjallur njeriu në vdekur pas e të vdes edhe një herë qysh e ringjall token për atë arsye Allahu te bareke o Teala na sjell shembuj lidhje me këtë për të na treguar fuqinë e madhe, kudretin e madh që e ka Allahu për të ringjallur të vdekurit në ditën e kiametit. Thot Allahu azza wa jall, "Wa min ayatihi an tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a tazat wa rabat. Inna alladhi yahyaha lamuhyi al-mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir." Dhe prej shenjeve dhe argumenteve të Allahu të azze u gjell është kur e shehti tokën se si është tha, e shehti tokën se si është plasaritur, e shehti tokën se si ka vdekur pashi, pastaj e zbresëm ne ujin thët Allahu, e zbresëm shion dhe toka leviz dhe toka fryhet dhe toka ngritet, mshelen plast, fryhet toka, ngjallë tjeta, ndryshon ajo tokë, pas e thët Allahu, inna alladhi yahyaha, me të vërtet ai cili ngjallë këtë tokë, do të ringjallë të vdekurit, dhe me të vërtet ai ka kudret dhe fuqi, për çdo sen, dhe është i plot fuqishëm mbi çdo gjë, i lartë madhëruar është Zoti jonë te bareke ve teala. Gjithashtu, thëtë Allahu azza wa jall, walladhi nazzala minas samai ma'an biqadar, fa ansharna bihi baldatan maytan, kadhalika tukhrajun. Ai Allahu i cili nga ratë zbriti ujin me një sasi të caktuar, që çdo në vetë dhe sa do në vetë, pastaj mete e ngjall një tokë të vdekur, në një vend të vdekur, në një fshat apo qytet të vdekur, gjithashtu e ju njerëz do të nxirrenin nga toka, do të dilni edhe ju nga toka, po vllazën musliman, këshi i bekuar, në të cilin është jeta jonë, të cilin Allahu azza wa jall e ka zgjedhur me qeni dobishëm dhe frut dhënës dhe jetë për njerëzimin krejt dhe për këtë planet, nimet i madh i Allahu. Me pasdeshtë Allahu, me pasdeshtë Allahu, të ta kishte bakit shi të njelt, të njelt, ku do të kishte qeni dobishëm dhe i pa dobishëm për asë një krijes të Allahut, nuk do të kishte mundu të përfita as njeriu, as hajvani, as pem, as perim, as toka Zotit. Për atë arsye, thëtë Allahu azze o gjel, o lo në shau, le gjalnahu u gjagjen, fëllu la të shkurun. Dhe me pas dashur ne këshum bo shiju në njel, me shumë kryp, ti e për të njel të këshumë bo me pas dash për thëtë Allahu, e kush është ai që e nalë Allahu në zëvëgjel, falohula të shkurun, a nuk e falëndërëni Allahu në ju njerëz, i cili ju ndërëj juve me këtë shi, e bëri shi unë me qeni dobishëm, me qeni jetë për juve dhe për kryesa tjera në tokë, a nuk e falëndërëni Allahu në të bareke o tala, vlëzër muslimon, pa tjetër, e kemë për obligim të ndalim edhe të kujtohemi. A thua se ne njerëzit e meritojmë këtë nimet të madh të Allahut. A thua me vepra tona, me amelet tona, me bindjet dhe sjelljet tona, e meritojmë një dhënti të madhe të Allahut. A thua futemi në ajetin Kur'anor, وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا نَسُورَةُ الْجِنِّ فَتَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ dhe se kurse njerëzit të ishin drejtuar në rrugën e Allahut dhe se kurse njerëzit të kishin punuar me fjalën e Allahut dhe se kurse njerëzit të kishin qenë tariqul mustaqim në rrugën e drejtë të vërtet do të kishim lëshuar atyre shi shumë. Pra kur Allahu nuk do të kishte paksuar dhe munguar këtë shi asnjëherë, do të kishte lëshuar shi sa do njeriu, sa ka nevojë njeriu dhe toka,
dhe krijesat e tjera, pra thuën e futemi në këtë ajet koranor, në veçanti, kur e shofëm se sa jemi zhytur në harame, se sa jemi zhytur në kate, se sa jemi larguar nga rahmeti, nga rahmeti Allahut, nga dini Allahut azza wa jall, nga kjo fe islame, sa largiemi, o Allahi atëherë kuptojmë, se nuk është merit e jonja, këshit që ra dhe që bjenë, e ne fladit zemrat dhe në ngjall token dhe në ushqen shpirtin, por është rahmeti Allahut, është rahmeti Allahut, rahmeti cili, që ka thonë pejgamberi alejhis salam, rahmeti mshirë Allahut, i ja ka mujt hidhrimit Allahut azza wa jall, pra rahmeti Allahut, po jam unë hidhrimit Allahut, e nuk po na kqyr Allahu me hidhrimin e tina, por me rahmetin e tina, me mshiren e tina, e po na ndëron, elhamdulillah, prej Allahu te bareke wa taala. Këtë vërteton, hadithi pejgamberit alayhi salatu wa salam, lem jenqus qaumun el mikjale u el mizane, illa u khidhu bis sinin, wa shiddet il muënëti, wa gjuri sultan, wa lem jemna u zekat e valihim, illa moni u l'katrë min e sema, wa lewle l'bahaim, wa lem jumtaru. Nuk ndodh që një popull të pakojnë dhe të bojnë dalavere, në shqit blerje, peshojen të ndryshojnë, e që Allahu azza wa jall, mështë qaj atyre fukar Allah, mështë qaj atyre vërferi, mështë qaj atyre jetë të rangë dhe pushtet të vështirë, pas të i vazhdojnë hadithi dhe nuk ndodh që një popull të ndalojnë zëqatin e tyre, e që Allahu mështë të ndjallë, mështë të ndalën aty në shion dhe mështë me pas qenë hajvan, nuk do të kishtë lëshuar Allah. Allahu asni pikshi la ilahe illallah muhammedur rasulullah çka bojna na vllazër musliman pa rahmetin e Allahut azza wa jall çka bojna na vllazër musliman sikurse Allahu mos na shqetëjë me rahmetin e vet po të na shqetëjë me drejtsinë e vet ne meritojmë dënim meritojmë shkatërrim meritojmë na nal Allahu shiun meritojmë na çu Allahu dhe dënime tjera pra bëni istighfar Pëndohëni të Allahu azza wa jall dhe lutni Allahun o musliman me nalshu e shi të bereqet shumë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam ka bo dua shumë herë për me nalshu Allahu shi në veçanti kur është gjatë fatësia dhe mungesa shiut prej duave tina ka qenë. Allahum isqina ghaythan mughithan mari'an mari'an nafjen ghayra darin ajilin ghayra ajil. O zëtë lutëm ty, në lëshëti neve shi të këndshëm, freskus të dëbishëm, jë të dëmshëm, të meni hershëm dhe jë të vanshëm, dhe për dove që ka bu alehi salatu vë selam, Allahum isqibadake vë bëhaimeke, vë në shurahmeteke vë hibeledeke, elmejit, o zëti jonë, që ishi rëvëve tu dhe shtazëve tua dhe në gjallë dhe shpërndaje dhe për hapë rahmetin tënë dhe në gjallë dhe token e vdekur o zoti jonë dhe ka falë dhe namaz shumë herë. Alejhis salatu e selam për mërshu Allahu shi ka kënu një herë një hëtbe një fjalim e pas ta i ka falë dyre qate pas i ka lindur djeli dhe ka lutë Allahun azzovë gjelgjat mëlshuar shi dhe kjo është sënet pri sëneteve të pejgamerit alejhis salatu vë selam po neve Allah po në ndëron dhe në ka ndëruar dhe falindëron e Allahun azzovë gjel se vetëm desha të apërkujtoj vetës edhe ju e këtë nimet të madhë këtë dhënti të madhë këtë pasuri të madhë të papunshme që Allahun ndëroj në ndëroj këtu dit dhe lusëm Allahun azza wa jall që mos na nalin e rahmetin e vet ja rabel alemin e lusëm Allahun e madhruar të na shiqej neve mesyrin e rahmetit e jo mesyrin e dënimit ja rabel alemin bin istikfar lazen musliman sepse istikfari e tërjek rahmetin edhe bereqetin Allahu të bareke wa taala pëndohoni për vetë vetën e juj për familet e juja dhe për krejt musliman sepse Allahu i don atë arab të cilet pëndohen, këthejen të Allahu, e madhrojnë Allahun, i nënshtrohen Allahu të bareke wa ta'ala, estagfirullahi li wa lakum, wa li sajri l'muminine min kulli dhëmbin, festagfiruhu, innehu huwa l'gafuru rrahim.